një situatë ku morën terrorizojnë qytetet. Janë ata pushteti. Institucionet e shtetit janë vitrina. Janë vitrina, nuk pushteti i vërtet janë ata. Kemi ardhur një moment, filloi goditja, filloi që në Shkodër, në Elbasan, Durrës, tani u dha në Has, prapë në Tiranë. Pak është, do sigurisht që ka shumë për të bërë, por ne shtesim këtë njërë. Kjo është Po. e para. E dyta, për të ardhur te kooperacioni, sepse duhet të jemi trim, mundësisht, do të them, Po. mundësisht trim shtrem të flet.